Në Teheran, si në Beirutin e jugut, një agent i Mossad ka gjithmonë 6 shkallë të ndarjes nga burimi i tij. Ata që kanë informacionin nuk duhet të jenë të vetëdijshëm se po i bëjnë një nder Izraelit. Ata shpesh nuk e marrin vesh kurrë. Është e vetmja mënyrë për të qenë në gjendje të punosh në ato realitete të padepërtueshme. Veterani i inteligjencës europiane flet për aftësinë demonstruar nga kolegët e tij izraelit për të depërtuar në vendet më të paarritshme dhe për të marrë të dhënat për të kryer bastisje si ai që vrau Ismail Haniyeh. Ata ndjekin të njëjtën procedurë edhe në infiltrim, duke dërguar njerëz vërtet paditur në misione. Ne besojmë se shumica e 007-ave të tyre në terren në Iran ose Liban kanë lindur në vende të ndryshme, ndonjëherë në kontinente të tjera, pa marrëdhënie me komunitetet hebreje. Padyshim, epoka e satelitëve dhe komunikimeve në internet ka lehtësuar detyrën e atyre që menaxhojnë aktivitetet e fshehta në Republikën Islamike ose në territoret e dominuara nga Hezbollahu, nga telefonat inteligjente, televizorët digital, madje edhe në jetën e përditshme të liderëve më të kërkuar atje. Janë mjete që lënë gjurmë kurthi kundër Yahya Ayash, eksperti asgjësimit të bombave të Hamasit, i vrarë nga një bombë futur në celularin e tij, mbetet i famshëm. Humint aftësia e inteligjencës. Por elektronika ka një rol dytësor, ka vlerë humint, një portmanto e inteligjencës njerëzore ose aftësia e agentëve të gjallë mbetet vendimtare. Metodat e tyre nuk kanë ndryshuar dhe i referohen arketipave të profesionit të spionit, shantazh, korrupsion, përfshirje në betejë për pushtet. Ata janë mjeshtër në shfrytëzimin e dobësive njerëzore, duke kapur çdo tmë të vogël në jetën e blinduar të udhëheqësve xhihadist. Sipas tashëthemeve që qarkullojnë në Liban, të martën Fuad Shukur u tradhtua nga një vizitë në mbrëmje tek dashura e tij, e identifikuar nga Mossad në një godinë popullore në Dahje. Apartamenti monitoroi natë ditë ndoshta nga një mercenar, ndoshta nga një sistem robotik. E pamundur të gjesh konfirmim, kjo është një botë ku e vërteta është gjithmonë dy fish ose tre fish. E sigurt është metamorfoza e Mossadit, i cili pas dy dështimeve të bujshme në kryerjen e atentateve në Shënjestër në Aman dhe Emiratet, ka revolucionarizuar procedurat për rindërtimin e legjendës së pathyeshmërisë së lindur pas minutit 72 me gjuetinë e atyre që ishin përgjegjës për sulmin ndaj lojrave olimpike. Tabela e shahut ku mund të demonstrohej kjo aftësi vdekjeprurse e sapo gjetur ishte Irani, e vetmja fuqi që kërcënon mbietesën e shtetit hebre. 10 vitet e fundit. Gjatë dekadës së fundit, grushtet e shtetit kryer në vendin e ajatollahëve kanë qenë të shumta dhe befasuese. Aty ndodhi operacion i ngjashëm me filmin Oceans 11 nga George Clooney, i cili në vitin 2018 bëri të mundur zhveshjen e kasafortave me të gjitha sekretet e programit bërthamor. Përgatitja zgjati 2 vjet ndërsa për të hyrë në kasafortën në periferi të Teheranit ju deshën 6 ore 29 minuta. Natyrisht kishte një bazë, një informator i aftë të tregonte se cila nga 32 arkat përmbante dokumentet më të rëndësishme dhe të veprohej pa dështuar. Më pas në vitin 2020, ekzekutimi i fizikantit Mohsen Fakhrizadeh, babai i planeve për të ndërtuar bombën atomike iraniane, makina e tij e blinduar u godit nga një mitralozi telekomanduar. Autorët e këtyre inkursioneve nuk kanë emër. Megjithatë, një vëllim i shkruar nga Mikhail Bar Zohar dhe Nisim Mishal pretendon se ato janë shpesh gratë nënvlerësuara nga mizogjinia e regjimit. Dora që vendosi një bombë në makinën e një shkencëtari tjetër atomik, Mahid Sharjarit, i cili u hodh në erë në vitin 2010, do të kishte qenë femër dhe një inxhinier do të kishte një rol vendimtar në bastisje në Kasafort. Nga ana tjetër, i shkreu i Mossad, Damir Pardo, ka pohuar gjithmonë se 007-at kanë një përparësi gjinore që rrjedh nga aftësia e tyre shumë e zhvilluar për të kryer shumë detyra. Një mit që frymëzoi serialin e suksesshëm Tehran, kushtuar bombave të një të infiltruari. Ka zëra për agjent të tjerë të rekrutuar mes të rinjve të diasporës iraniane ose mes shiitëve nga Afganistani, Siria, Pakistani dhe ish Republikat Sovjetike të Azis. U zbulua vetëm një emër, izraeliti Erez Shimoni, i konsideruar si drejtori i operacioneve më të guximshme dhe që vdiq në maj 2022 në mbytjen e një varke në Lago Maggiore pas një aktiviteti misterioz të kryer me kolegët e tij italian. Vrasjet dhe torturat që nga pranvera e vitit 2021, ky ligj në hije ka guxuar të pabesueshmën, jo vetëm të vras oficer të lartë të gardës revolucionare në Iran, si koloneli Hasan Said Kodae, por edhe të rëmbeje torturoj deri në marrjen e zbulimeve të fsheta. Mansur Asuli, për shembull, u regjistrua duke përshkruar përgatitjet për sulme në Turqi,
Gjermani dhe Francë. Pastaj Abdullah Kedmati, I cili foli për transferimin e raketave në Siri, Liban dhe Yemen, do të ishte rëmbyer. Pas këtyre sukseseve, asgjë nuk duke e pamundur për Mossadin. Një fushat që detyroi Hossein Taeb, shefin e fuqishëm të inteligjencës Pasdaran, të jepte dorëheqjen, tronditja e fundit e një tërmeti në aparatin e sigurisë së Republikës Islamike, duke shkaktuar një klim dyshimi. Të gjithë liderët tan janë brenda mundësive të Mossadit edhe në shtëpi, deklaroi ish-ministri I inteligjencës Ali Younesi, niveli I tyre I infiltrimit është I tmerrshëm. Ali Nasser, përgjegjës për mbrojtjen e autoriteteve më të larta, u zëvendësua dhe që nga viti 2015, disa figura kyçe të gardës revolucionare janë arrestuar. Lista përfshin 10 emra të dërguar shpesh në tre këmbësh për bashkëpunim me sionistët, por në realitet viktimat përplasjeve mes fraksioneve brenda teokracisë. Një efekt anësor shumë I mirëpritur për Mossadin, sepse ai kontriboi në përforcimin e legjendës së tij të zezë.